Komuna Radhës në kuadrë të debatëve për zgjedhjet këtë vit komunale është ajo e Likovës. Nga këto do të mësojmë për 4 kandidatët se cilat janë planet e tyre për ta bërë dhe më të mirë këtë komunë. Ndryshe, do të jemi direkt edhe në shtabet e zgjedhore të 4 partive për të mësuar edhe nga atje se çfarë duan të pyesin kundër kandidatëve të tyre meq në kohë pandemie nuk kena u mundësu që të vinë në sheshe. Edhe nga shtabi zgjedhor i Alternativës dhe Aleancës për Shqiptarët ju presim që t'i parashtroni pyetje kundër kandidatëve tuaj në zgjedhjet në Likovë. Edhe me shtabin e Lëvizjes Besa në Opoj do të lidhemi dhe me kakret ju presim që në transmitim direkt të flisni me kundër kandidatëve tuaj. Dhe sonte nga po ky shtabi BDI-s këtu në Likovë ju presim që të gjithë të vini dhe të regoni si çfarë keni përpyetur kundër kandidatëve të tjerë për kryetar të Likovës. Posterat i kanë gjitë, ndërsa shtabin zgjedhor thonë se sonte do bëjë gati për të lidhur edhe nga Partia Demokratike Shqiptare me kundër kandidatë të tjerë për komunën e Likovës. Pra shihemi sonte në orën 9 në televizion 21.